Mi se vota kohë me mes të dashur të Klan Kosovës. Këtë pas dite do të flasim për disa bursat të cilat do t'i ndaje festivali PriFest, i cili në kushtet të zakonshme të viteve tjera do duhet të përfundon të diri më tash për shkak që zakonisht bëhet gjatë muajit prill, por këtë vit do të mbahet gjatë muajit korik. Kush mund të përfitoj bursa për të studiuar regji të filmit në Sarajevë, do t'a kuptoni pas pak në studion tonë, ndërsa në fillim informuemi bashk për kronika që ishin e sonte. Kush janë të rinjët që po organizojnë shfaqjen e filmave në parkun e qytetit? Si po prezentohet Sisley Gjafa në Bienalen e Venedikut? Çfarë karakteristika kanë shqiponja që jetojnë në zonën e Kamenicës? Pjesën e parë ja dedikojmë festivalit PriFest, për cilën aranjimet vetëm se kanë filluar. Këtë vit është shtyer dhe mbahet gjatë muajit korik, por në fillim përpara kryshfaqjes së filmave dhe komplet edicionit, festivali ka vendosur që të kontribuojë tek të rinjtë kosovarë që dëshirojnë të studiojnë jashtë vendit, duke ndarë bursa për ta e për më shumë për bursa dhe për recurin e përgaditjeve të festivalit në aflet vetë Vjosa Berisha. Mirëse dhe Vjosa. Mirëse ju gjeta. A dhe në interesim, besoj të të ketë shumë, sidomos regjia e filmit, është mjaft atraktive dhe diçka e cila po e zgjon kurisht jetrive, sidomos pas sukseseve të filmave kosovar. Na trego ma shumë për universitetin që japën bursën dhe si të bëhen përfitues. Po, ne vitin e kalum, faktikisht në gjatë edicionit 8 festivalit, e kishim mysafire në festival dhe ka bo prezentimin e gjithë akademi, Sarajevo Film Academy, zonja Emina Gani, që cila është edhe drejtoresh e kësaj akademie, dhe aty e kemi pas paralajmëru që në vitin e arshëm do t'japim bursa për mes, do me thonë, festivali do t'jap bursa në bashkëpunim me Sarajevo Film Academy. Si vjet, normalisht e hapëm këtë konkursin për aplikim, është hapë dje, me datën 15, dhe do t'jeti hapur deri me 15 qëshorë. Ne do t'japim dy bursa këtë vit, është viti i parë që po e bëjmë këtë aplikim. Dy bursa do t'ipen për bachelors, do t'jetë një, edhe një për masters. Do me thonë, për ata të cilët sa po e kanë kryin do shta shkollën e mesme, apo edhe mosh matë vjetër që duan të marin rrugën e studimeve për një fakultet të dytë, ndoshta që e gjejnë vetën që kanë talent në regji ose i tërheq regjia e filmit, dhe pastaj edhe masters për nivelin post-diplomik. Në të dy këto aplikime kanë të drejtë të aplikojnë pa dallim të moshës, do me thonë nuk ka ndonjë limit moshe, mirë po i dedikohen vetëm qytetarve shtetasve të Kosovës. Ne kemi pas dëshirë që kjo tjetë e mbyllun për Kosovën, sepse ne besojmë që do të ketë një interesim të madhë, duke e marë parasysh që kjo akademi është një akademi që është hapë në vitin 2010 dhe me të vërtet ka tërheq shumë të interesuar për shkak se aty nuk studiohet vetëm aspekti teorik, mirë po aty me të vërtet pajisesh në çdo aspekt për të mundësuar vetës që të bësh një punë si regjisor jashtë kufive të shtetit tonë. Sepse vetë akademia ka kontakte shumë të fuqishme edhe një network, një rjetë shumë të madhë me industrinë e filmit evropiane, me festivale, me shumë emra edhe personalitetet njoftuna që vinë në akademie dhe ligjerojnë kohën baskoje, apo mbajnë seminaret të ndryshme. Shë që kjo mendoj se është një shansë shumë i mirë për ata të cilët kanë interesim të bëjnë studimet jashtë vendit, edhe muj me thonë që përshkak se bursa e mbulon sigurisht tuition fee apo pagesën e shkollimit, si dhe pagesën e prodhimit filmave gjatë studimeve, aty do të prodhohen mjaft filma prej vetë studentëve,
Kjo do të thotë se në shpenzimet tjera që ka imbeten ati personi i cili donë të studiojë në Sarajevo Film Academy, imbetet ajo shpenzimet e jetesës, cilat si mbas një ulumtimi që e kemi bojan të njejta si kurse studiosh dhe tjetosh në Prishtinë, pra, do me thonë akomodimi, ushqimi, këto janë shpenzime pëtuajset njejta. Bursa e mbulon gjithë studimin, do të thotë nuk është bursë vetëm një vjeqare, edhe pastaj duhet kërkojnë sërish bursa tjetra, por deri në përfundim të studimit. Bursa e mbulon komplet studimin bachelor, që është 3 vjetë, do me thonë është bursë 3 vjeqare, kurse në nivelin master është 2 vjeqare, sigurisht. Në nivelin bachelor, si që thash, nuk është e nevojshme të ketë ndo një përvoj kandidati interesuar, por thjesht të ketë talent, edhe t'i plëcoj gjitha kushtet ato esejat, gjitha ato dokumentacionin që kërkohet, cilat gjitha i kemi në website-in tonë edhe mund t'i marin. Dhe është pikrish për vitin 2017-2018, me njëherë, këtë vit do t'i lojë studimet? Po, në asa për të mbyllet aplikacioni me datën 15 qëshor, do të mlidhet juria për me bo evaluimin e gjithë kandidatve. Sigurisht juria është ndërkomtare, do me thënë është në kuadër juria akademike, në kuadër të akademis, dhe do të bëjnë për zgjedhjen, e pastaj do tjetë ndoshta dhe mundësia që të shkojnë atje për do një intervist, apo qka do që të kërkohet pas aplikimit. Nuk është vetëm kjo pjesë para proake për para se të mrim diri në festival, aktualisht keni edhe një thirje tjetër të hapur, është për pjesën green të festivalit, qka ndohë në kuadrë të kësaj pjesë? Po, në vitin e kaluar ne kemi fillu në partneritet me kompanin, korporatën Bechtel-Enka, kemi fillu një loj aktiviteti i cili kishte nevoj për ngritjen e vedijes rreth ambientit, mbrojtjes ambientit, edhe aspekteve të ndryshme, do me thonë, që kanë të bëjnë me ambientin. Edhe kjo, faktikisht, është një thirje që i bëhet gjithë trinve nga Kosova, mosha e tyre 15-30 vjeç, që janë të interesuar të bëjnë filma të formateve të ndryshme me qëfar do kamere, mund tjetë me telefon, me iPad, me qka do ata që e kanë malet, do me thonë me gjiru edhe me bo montajën, edhe ato filma duen tjenë dikun derin 3 minuta gjata me tematik të ambientit. Projekti sigurisht që e Green Film Project, dhe këto filma mande ata duhet në i dërgojnë në aplikimin që pashtu ndodhet në website-in ton www.prifest.org, edhe mbas kësaj, mbas aplikimit, bëhet një përzgjedhje prej gjithë aplikantëve në 10 filmat më të suksesshëm, përzgjidhen prej jurisë ndërkombëtare të festivalit. Pastaj, ata 10 filma kanë shansin që të gjithë të shfaqen brenda edicionit të 9 festivalit, që do tjetë në Korik, kurse prej tyre, pastaj do të zgjidhet edhe filmi fitues, që do të fitoj një kamerë profesionale, regjisori i filmit. Në cilët do tjenë do shtatë inspiruar, që të vazhdo dhe më tutje me regjim dhe të kjenë mundësi viteve të radhës të aplikojnë për bursa. Me ndoni të shtoni numrin e bursave, fillimisht tek vitet e arshme, do të vazhdoni bashkëpunimin me Universitetin e Sarajevo Akademin? Po, pa tjetër. Ne kemi pas faktikisht bashkëpunim që disa vite me Akademin, në aspektin që na kanë sjellë mysafirë të ndryshme, kemi pas bashkëpunime si festival. Ky bashkëpunim lindi prej idesë se edhe Akademia na ka thonë që nuk është se ka pas aplikus prej Kosovës, kështu që ne kemi qenë të interesum që edhe Kosovës t'i jepet ajo shans. Unë mendoj se ky është viti i parë, pa tjetër që kjo do të vazhdojë dhe unë shpresoj që do t'jetë një sukses që t'ju japim edhe një mundësi regjisorve të ri që të tregohen edhe të dëshmohen më shumë edhe në arenën ndërkombëtare, do me thonë të kenë dyert e hapura që t'aplikojnë me filmat e tyne në për festivale, ndoshta une nuk e ceka që Akademia e Filmit ka kontakte shumë të mira edhe me festivalet ndryshme ndërkombëtare, edhe kjo e bën që ata t'i ekspozohen shumë festivaleve, sepse vetë Akademia filmat që ata do t'i prodhojnë edhe si student,
do t'i dërgoj pastaj në festivalet të ndryshme ku ata mund të kualifikohen që të marrin pjesë. Vjosa, dy thirrje aktualisht janë të hapura. Thirrja për bursa, thirrja për pjesën green të festivalit, të cilat ju dedikohen të rime, por njëkohësisht ju keni shumë më shumë kohë këtë vit për ta përgatitur festivalin. Po. Në çfarë niveli, keni mbritur deri më tash në përgatitje dhe çka do të jetë veçanta? Besoj do të jetë më këndshëm për shkak që koha do të jetë më e ngrohtë dhe besoj që kjo edhe është arsyeja pse e keni shtyr. Po, në fakt atë nuk e cekëm se e them fillim, ne festivalin e kemi mbajtur një kohë në prill, këtë vit e kemi ndruar në korrik dhe tani e tutje do të jetë korriku, domethënë muaji i festivalit Prifest, sepse kemi pas shumë shpesh ngatresa apo probleme me kohën, moti është shumë i paqëndrueshëm. Prill edhe korriku të jap shumë më shumë hapësinë, domethënë sepse ke mundësi të përdorësh shumë më shumë hapësira outdoor, domethënë jashtë hapësirave të mbylluna. Na e dim që qyteti jonë nuk është se ka shumë hapësira të mbylluna të përshtatshme për këto gjana, edhe pse jemi shumë të lumtur që Kljani tani e ka më qendrën kulturore këtu, e cila edhe do të përdoret edhe prej festivalit, do ta bëj mbylljen e festivalit këtu në qendrën e juaj. Kurse sa i përket hapësirave të cilat do të jenë për festivalin këtë vit, do të jetë Teatri Kombëtar, do t'i kthehemi prapë asaj hapësire që kemi rënë dakord. Po. Pastaj do të jetë hapësira në qiellin e hapur të Zahir Pajaziti, domethënë të sheshi Zahir Pajaziti. ABC Kinemaja jemi në bisedime që ta përdorim. Sigurisht do të ketë edhe disa hapësira tjera në qiell të hapur, në të cilat do të shfaqen filma të tjerë. Çka për programin, çka do të ketë këtë vit? Programi i filmit si vjet një risi, një ndërrisit është që programi i filmit dokumentar tani do të jetë program konkurues. Deri tash e kemi pas program promovues, po e kemi rrit numrin e programeve që janë konkurrencë, domethënë të filmave, dhe kjo na ka sjell një numër shumë të madh të aplikimeve që kanë pas interesim që të vinë edhe të shfaqin filmat e tyre te ne. Një tjetër risi që është, prej si vjet kemi fillu që në atë pjesën e industrisë filmit, të edin njëmëza na e kemi një anë programin ku shfaqen filmat, po mandi për neve është shumë e rëndësishme pjesa e zhvillimit të kinematografisë, e zhvillimit të industrisë filmit, që cilim sa ma shumë ekspert, edhe aty mundojmi të hapim programet ndryshme. Aty prej si vjet kemi fillu me një koncept partner country, që do ta kemi çdo vit nga një shtet partner i cili do të sjell një numër të producentëve të tyre edhe do të sjell informacione se si mund të bëhet koproduksioni apo bashkëprodhimi me atë shtet. Është shumë i nevojshëm vendin tonë. Patjetër, ne si vjet do ta kemi Turqinë partner country, ata do të sjellin një numër të producentëve, do të ketë edhe përfaqësues të Ministrisë së Kulturës tyre, të cilët do sqegojnë për mundësitë ndryshme të bashkëprodhimit me Kosovën, por edhe me regionin. Kjo ka qenë diçka që ne e kemi bisedu shumë afër edhe me qendrën kinematografike, me Arbenin, edhe është pasi një mundësi e mirë, kështu që për neve ka qenë mjafte përshtatshme që ta fillojmë me Turqinë si një shtet i Ballkanit e pastaj do të zhvillohet sigurisht edhe me shtete tjera. Pastaj janë programe tjera që do të jetë. Ka qenë shumë i suksesshëm vitin e kaluar Prishtina Rendezvous, ajo që ne e quajtëm takimet në mes distributorve dhe shitësve të filmit me projektet filmike dhe me regjisorët e producentat e regionit. Kjo do të vazhdoj si vjet, kemi një numër shumë më të madh të distributorve që janë lajmëru që t'jenë në festival, do të shofin filmat, do të flasin me projektet e filmit, do me thonë me regjisorët dhe producentët, por përveç asaj, do t'a kemi edhe work in progress, një koncept të ri për neve, ku do të shfaqin filmat të cilat janë në post-produksion, të cilat ende nuk janë gatshëm, por do të shfaqen në një hapësirë të mbyllur vetëm për distributorët, me mundësi që nëse atyre ju pëlqen, të lidhin marveshje edhe sigurisht producentat t'i gjejnë distributorët edhe shitësat për filmat e tyre, që është mjaft përfituese, shumë e rëndësishme. Po. Më shumë për festivalin do të flasim më vonë, Vjosa, sepse do t'jeni ende në përgatitje, do t'jeni bashkë në
emisione tjera për na treguar për regjisorët ose aktorët kush vijnë në festival dhe filmat që shfaqen, por një herë ta kujtojmë edhe një herë afati për aplikim për bursa në Sarajevo, dy prej tyre ndohen nga Prifest, është i hapur, si dhe afati për të aplikuar për Green, pjesën Green Project të festivalit Prifest është i hapur, për që të dyja mund të aplikoni direkt në faqen e festivalit, dhe ndoshta edhe ju jeni njëri prej të përzgjedhurve për këtë festival. Faleminderit shumë për kohën, edhe të shpresoj që do të jenë të kënaqur personat cilët do të udhtojnë drejt Sarajevës për studime. Shumë faleminderit edhe i prej jush, edhe ne jemi shumë mirënjohës që ju kemi partner edhe na jepni gjithmonë hapësirën e nevojshme për ta promovuar festivalin. Me shumë kënaqësi. E ne do të vazhdojmë të flasim edhe më tutje për filmin, për gjithë ju që nuk mund të prisni deri sa të vi Koriku për të parë filma në ambient të hapur ose edhe pjesën e gushtit për DokuFest në Prishtinë. Aktualisht mund të shihni çdo të shtunë filma në ambient të hapur, realisht në parkun e qytetit. Disa të rinj kanë filluar këtë iniciativë duke sjellur çdo të shtunë filma të shumtë. Kush janë këta të rinj, si dhe çfarë mbrëmje krijohen në parkun e qytetit, do ta kuptojmë me anë kronikës që sjell zona Fetiu. Me ardhjen e muzgut, gjithçka është gati këtu në parkun e qytetit. Këta të rinj me lehtësi e bëjnë organizimin e mbrëmjes Film Park. Gjelbrim, djel, muzik, lojra e shoqërim me njëri tjetrin. Kjo është mënyra që ata tashmë po e kalojnë çdo të shtunë. Gjithçka filloi nga një grup i të rinjve që dëshironin që kohën e tyre të mos e shpenzojnë në kafene. Aktivitetet dhe gjithë ideja e filmit ka filluar në fakt për një grupi shumë të vogël shoqëror tonit, ku kemi mendu me bo diçka të vogël për grupin ton, po që rezultoj me dalë shumë e sukseshme për faktin se na u kanë bashkan gjitë me qindra njerës. Çdo javë, çdo qëtune, në ora 8, kemi të më thënë 200-300 njerës të cilët vinë edhe e knaqë bashkë me neve. Çdo javë organizohen aktivitetet të ndryshme, përfshirë këto edhe ekspozita. Shkojmë prej mrapa, kemi aktivitete tjera, jo vetëm filma, kemi muzik, kemi karaoke, sha, ping pong dhe gjithçka tjetër. Prandaj kushdo që është interesu me ardh, është shumë i mirë pritur. Emancipimi i shoqënisë bëhet më smirti me anë të aktiviteteve kulturore. Filmi ka qëndru si një pikë shumë e fortë e kësaj, prandaj edhe kemi mendu me marë filmat të cilët muj me u knash me ta, për të një, në të njëtën ko muj me dhe me për cilë mesajë shumë të rëndësishme. Prandaj e kemi vendosë që me bu qdo të shtune, ku se cili prej nesh është i lirë dhe me umblet krejt rinia e Prishtinës. Në mënyrë vullnetare, ata kujdesen që gjithçka të shkojë mirë. Nau kanë bashkan gjitë me shumë me dhjetra vullnetarë për çdo javë, të cilët pra me vullnet të mirë dëshirojnë të na ndihmojnë në përgatitjen dhe organizimin e këtij eventi. Krejt me reflektor, me çarshaf në fillim, po që tash po shohim që ka dalë në diçka më të madhe, krejt e kemi bërë me shpenzimet tona. Krejt që kanë dashur me na ndihmu, na kanë ndihmu përmes shitjes së pijeve, diçka tjetër, mirë po kemi pas edhe një kanaçe të vogël me tips ku njerëz kanë ofruar, domethënë me na ndihmu për këtë organizem, mirë po kryesisht është vetë financem. Ky organizem po pëlqehet shumë prej të rinjve. Aktivitet është e për i mirë këto që në të e bua dhe i ka vyjtë Prishtinës dhe jo është Prishtinës, a mu krej Kosovës të e për shumë. Shpresoj që të në vendet tjera ka me pas këse aktivitete jo veç në na. Edhe po kënoj edhe shumë një sani mirë që na të rritë me mujtë me shprej, që asan që na doj me bu, me pas një vend ku me shprej. Edhe këtu vite për shpesh, edhe do me thonë kësha pas qef që edhe krej tri që nuk vinë këtë, me ardhë me neve, me bu bashkë edhe me mujtë me kriju diçka sa matë mirë për komunitetin. Ekstrem shumë, po më përqenë adin shumë lirë krejt njerës kanë marë kafsh me veti, adin mu integru pak për tonë, adin qajo po më vjen lirë që shumë njerë të ndryshëm një mbletë bashkë me një vendë dhe s'po ka probleme, pritë jënë të uknaqë, pritë po kalojnë mirë. Kur ofrohet ora e filmit, vizitorët veç vinë e shtohen. Sa
gjatë kam u shfaq di vele, pra kemi mendu për diçka, një film gjermani, cili përcjell një mesazh shumë të mirë për një profesor i cili mundohet shumë me dhonë një mësim të jetës dhe jo vetëm literaturë sa i përket nxënësave të tij. Aktiviteti Film Park pritet të vazhdojë çdo të shtunë deri në fund të verës. Film Park e gjeni në rrjetin social Facebook për të informuar për filmin e secilës të shtunë, orarin dhe aktivitetet e shumta në kuadër të këtij projekti. Është koha që ne shkëputemi për reklama dhe pas pak vazhdojmë emisionin. Qëndroni edhe më tutje me Klan Kosovën. E mesërish së bashku, unë kam në dorë dhe në prerë një kërësisht librin retrospektiv të punëve të artistit Sisley Gjafa, i cili aktualisht po prezenton punën e ti në pavilionin e Kosovës në Bienalin e Artët në Venedik, ku edhe ka qenë Angel e gjatë javës kaluar, kritë kohën në ka sjell lidhje direkte, ndërsa tani kemi edhe kronikën, për ma shumë për kronikën atë regon vetë Angel. Që ka ndohë është ekspozita që u të lasë e në famë, e gjetur dhe e humbër. Përbjemi, e humbër edhe e gjetur, fali. Kjo ekspozitit dedikohet të zhdukrëve gjatë luftës. Po problemi pëse është trajtu këtë temë, pra, është përshkak fakti që në fillim, kur minjerë mas luftës kanë qërë numri ka qenë dikur rrëtë 5.000, edhe pasaj mas 17 vjetëve kanë arrit me gjetë një numër të madhë, po ende është numri 1664 persona të zhdukrë janë. Edhe përbjen mas 17 vjetëve në qëtë botë ku jetojmë, na, halon nuk është zhjithë që këj problem, është diqka absurde, normal kuptohet ku është problemi. Po, Sisley Gjafa ka vendosi me marrë këtë temë, edhe me trajtu, me edhe me a prezentu botës pikrish në qendrën e artit. E po, në këtë rast i ka tri elemente, ku është shtëpiza si qendrë, ka edhe një telefon që nuk cirë nga në kur, përshka këse nuk gjendë të kur. Ka një lidhe, normal e ku e shini në story, mos të prishi, ka këtë librin që në 1664 persona të zhdukur që janë, të gjithë janë, atë që ka është interesantë është që nuk janë vetëm shqiptarët, po janë edhe sërbet edhe gjithë. Persona gjithë janë të numrum, i kemi këtu të krejtë listën e tëre në këtë liber, edhe është e treta që është Telari, Telali, se lëllë, bakështi, Telali, i cili i thret e emrat në përgjit pjesën, përshamë në për arsenale, ku është mbajtë ekspozita, i thret emrat e personave të zhdukur. Qështë, storjen kemi përmledhje të punëve të mëhershme të Sisley Gjafës edhe të pavilionit tash që për e përfasën Kosovën. Të shohem. Si vjetë prezentoj Kosovën, që kam një që shumë i shenjë, në atë aspekt kom linë vendi, po ndërkohë edhe e di vetën shumë krenarë. Vepra trajton një temë shumë delikate, ku lenë shumë gjurëm në datë aspektin edhe që shumë rëndësishëm për rivelimin e problemit që eksiston de facto në tek familjarët e të zhdukurve. Tjetë një përvoj për audience. Kështë që për mu, kjo temë është ka qenë gjithmonë e prakshme, gjithmonë e afer meje, dhe gjithmonë e komendu se si me trajtu një temë, që është shumë delikatë si kjo, për mu së mërë një farëformet viktimizmin. Ka qenë një event i 97, po ka qenë si një farë pjesë performance e një farë qëndrimi arkitektonik, Livizis, ka qenë hirën paviljoni këndecin shqiptarë. Inkluziv dhe inkluziv, është edhe me qenë i përjashtume dhe i mbrendshëm në faktin e pjesëmarrjes
edhe arkitektonike edhe historike të vendit, Bienale, se Bienale është shumë akt politik, që për mendimin tim është një akt shumë e ai e de facto ai arkitektur të lëvizë edhe për jashtimit edhe është pjesë ma shumë është të diskutim këtë sistemin e artit. Edhe me kërku një fatë fair play, me lutë në top, se ku pas lutë në top. Se dhe që, ku ku një angazhim shumë direkt. Po është shumë special, ja. Dytë më konë Shqipënisë, 2005. Po, e ku pas një kapuq kej, të madhë, 18 metra. Edhe kur afrë shë afrë, veç kajke. Dhe që në lotë. Jo me zohë. Edhe tretë është Italisë, ku berberin. Ku në faktikisht një vepër ku berberin mestrës ka qenë. Edhe kemi ka ju pëm, kemi prej flok njerëzve. Edhe njerëz rezervojshin për më shkumi prej flok. A ishë ne të kom pas qyria, fejën e kredi u kom. Qaj transformim, dëshira për transformim mes bukrës, dëshira për me qenë, ose transformim politikë, është farë iluzioni, e iluzionë mbi hapsi, mbi nërë. Edhe që ka do vjenë që vjenë për nërët, vjenë diqa serioze, që është politike, që serioze. Për foldan, së ja, që fërë zja, që zë vejë gëtë. Që këthi paralel paradoxë, në më shujtë. Ne kërë më hullëm tim dhe e këse vej për të pasa qërështë specifika më rëndësishme ka qenë që me hi shumë në mbërëndësi të kuptimit të gjendjes për e kuptu që ata nuk e kuptojmë kur djenjat e prindve e familjes që pepresin të zhdukurit o që mu afru për afërshisht të kemi i taku me prengin nga ka spjegu shumë rëthana të procesit të ullumtimit duke kërku një farforme të drejtsis kur tek a vitet më kalojnë ta shërë në apel 1667-64 që që është proces i qatë në ka tërgur një ras specifik sa i përket telefonit ku a i telefon ka qeni një print që di ka bot telefoni njëmë dhe të mëramje, ku i ka pasë unë 3.000 gjemë të tina. Edhe ka cingru telefoni, edhe ka shku e ka marë telefoni, për gjyqnët dhe lidhja ka ra. A i ka jetu edhe 4 vitë të tjera. Këtër jetën e tina ka kalu duke prit një cingërim telefoni. Që që për mu, dhe mu personalisht, kë moment, telefonit pasë është raportë dhe shumë e fort se vetë arti gjenjë shumë e fort dhe për mu personalisht ka qenjë një përvojat që alo sësë është prezent shumë emocionusë. Dina përgjeshëm, dina emocionus, e më shumë i knaqër që temen që është pjesë që se i bare, plage, që ala jemi të e bajt në gjenerata, shpresoj që do t'jetë nuk jetë gjatë, e ndryshu mënyrë universale me antë artit. Artit dimon me bo pytje, e drejtësia kur tek dhe t'vi, është proces. Ne, si individ, në fushën artit në kemi një obligim. Mune personet e më obligim në ndryshu këtë probleme. E këmë zhjithë Lost and Found, eksperiencës i përvojë. Murat,
Tautaj. Akit Bacaj. Agron Berisha. Ky udhëtim u mundësua nga Hotel Emerald dhe Ministria e Punëve të Jashtme. Veledi, ku kemi edhe dy kronika tjera të cilat ju sillim në ditët të në vazhdim, ndërsa tani i kthehemi pjesës të kuriozitetëve. Ku shkojmë tash? Çfarë vani, si shet? Çu shet? A ke harruar tu këtë historinë? Po, jo, më shaj vetë. Po, e para është pëdënë çu shet flagship phones. Flagship phones janë telefonat kryesorë të kompanive. Çka ndodhet është, ato se ja ka qitë vetëm. Që qëgut unë i mlejt. Ishtë interesant telefon, se i kishtë disa veqëri pak më ndryshe. Qa më pëlqej një ora, e ka që përshamu, që ta që me shtrëngu telefoni. Përshamu e ki kamerën, adin, edhe që shë që me përta me fotografu vetëm, me që shtrëngon pak telefoni, edhe që përta me fotografu. Edhe nuk funksionon vetëm me fotografi, po me shumë opcione. Përshamu la ljarëmi të bërë, veqë e ka për shtrëngon, t'lap. Edhe Noel. Njëtë në kohë që përshamu ka efekt, gjana ndryshme përshamu si me ta personalizu zonin. Për dalim për tjerave, kështu si ekranin e ka 5.5 inch, është QHD, pra është rezolucion shumë i naltë. Ka Gorilla Glass 5, është water resistant. E mira si që pa mundet me, është waterproof. Edhe e ka përshamu në fakti që kur hinë ujë, nëse do me fotografu, nëse do me bodi që ka i ki pak pështirë, e shtrëngën, veç e shtrëngën dhe fotografën. E ka që të opcion shumë të mire ka mua që me shtrëngën. Si avantaj të tyre. E po, në këtë rrasë i ka 16 megapiksel për para, i ka... Për i bjen, i ka për para dhe mrapa 16 megapiksel, të dy kamera. Që i kanë kamerën shumë të mirë, për i bjen. Edhe njëtën kohë mundët gjërën 4K, kështu që ka pëthuisë shumë në kompletu në telefonis i telefon, vjen me procesorin e fundës të Snapdragon që është 835, me 4 GB RAM. Po, qëka këllë e interesant është kërë përinë që zëjshë, e ki zonin 360 shkallë. Për i bjen që... E të zonin e marë, nga të që silët njëci kurse videot, apo jo? E po, ta shka ndodhë është që ti mund është me bu një farë zoomit zonit, për shambu. A ti mund është me afru mere ma për para, ose mere ma mrapa. Mund është me bu mere ma anash, ose ti e të full, unë me marë vetëm anash që ka për ndizuhet. Edhe, ta shka, ka një farë, ka të është një, ti themi një kështu veqëri tjetër që është shumë interesante. Edhe, normal që këtu, kjo si veqëri nuk është praktikë, si kërsa e shtërëngimi dojë, me shtërëngu telefonin, po është shumë e mirë, shumë, edhe kjo është shumë interesant për gjitha ata që kanë qirë me eksperimentu pak me video. Sa kushton, hëtë të cjeri? Epo, kushton, vjen me shpim të ri 750 eur. Që është më pak sësa, nëse shumë, po. Telefonat flagship të kompanive tjera në konkurent me të, por... Po, ato 800 po kushtojnë, disyusha, dhe nuk janë, përshamë që janë shëma shëmë, 800 e pak, varën e se pikrasojmë, kështë që dalëm për 50-60 euro, po duhet me di që hëtë të cajartë telefon që i ka ra pak nami, dhe këtu që nuk mund të me arë me asë i qmimi, shumë të nalë që është përshamë Samsung ose iPhone. Edhe, po prapë se prapë mundohet me rikëthy, dhe njëtë në ko pëdukët shumë interesant. Qëka është e dyta për sot? E të dyta i kemi, është një grupë që quët Factum Arte. Qëka bujnë këta është në Madrid, kjo kompani. E kemi pa që jënë shumë përshamë piktura, eksponatë, ndryshme. Thot gjatë kohës si Indiana Jones i kur ka dalë, ka qenë shumë interesant mi gjithë. Në këtë rast, këta që ka përbojnë është që kanë skenera, shumëta, 3D skenera, 3D printera, ka teknologjit shumëta, cilët mundën artefaktet ose pikturat ose qka do, mundën me i skenu aqë mirë detajesht nga gjitha aspektet, dhe të apëshë kjo është originali në dëdjadhë, kjo është ripërpunime në të majtë. Pra i bojnë falc. Po, së është puna që i bojnë falc, po përthët që momentin kër e në gjithë, edhe veç i kemi i hapë, edhe njerët kanë ardhë, kanë vazhdu mi pa, edhe ato kanë fillu më uprishë. Kështë që ti së në prezervën ato, se është ka kalu shumë vjetë. Që ka bojmë është që na e kryojmë identikën, që duke të dhe më e vjetër, edhe ti në fakt nështë ta nuk është ndjenja si me di që aje ka punu, aje para 2-3 vjetë. Realisht nuk është ndjenja. Nuk është, po është një ti sen. Po nëse merë me logiku, ti po ti ndresën që ka bojmë. Një fotokopje e punimeve të artit. E, po në këtë rrasë qërë që ka do mundet me bojmë. E kanë 3D printerat, e kanë 3D skenerat, që përshojmë që mundet me regullu. Mundet pikturat e vjetra që jenë të prishëna, mi bo prifilinë. A nuk ja hupë realisht vlerën? E veprave të artit, sepse tash nëse e shojmë në këtë mënyrë, se cila mund të rikryohet? Qka bëtë originalet? Qërë, qka ndodhër, normal gjithmonë ka vlerë originalit.
Po kur e humb. E marrë çka kemë bëu. A mos më pas asnjë? A vetëm e bën kopjen. Po duhet më gjithmonë përmendë se është kopje. Po duhet më di që ndonjëherë na më shumë jemi të apasionuar prej faktit se sa e vjetër është, sa çka ka bëu. Çka ka bëu? Po prapë se prapë është kur të merr me këshir, ta bëjnë identike. Kështu bash, s'ka më dallimi është 0%. Kësh s'ka dallim, se është 30 kriteri në pyetje. Edhe kështu që ajo është çka është pak më interesante që mundem të prezervu shumë. Po kjo është vetëm zgjidhje. Duhet më kuptua ato që normale gjithmonë është më mirë me pa original, pak më të thyme, pak më të vjetër, pak më të prishëm. S'është problem. Po kjo në fakt është një opsion shtese, këta kanë... Për me au shumë kureshtjene të gjithë atyre që dëshirojnë mi popër nga ofër edhe një kosisht mos me i shkatru punimet originale. Po punimet, që është problemi këta pse janë, se nuk janë veshë mi shkatru punimet, po ato kanë mu shkatru gjithësysh, shumica për i tëre. Se vjetë e bojnë të vetën, nuk i shanë sa me i prezervua gjatë, ose veshë s'ka dojnë do një prezidurë e reshë, do të nështi një inkubatora me një qinësene, edhe prapë mos me mujtë me pak. Që është një zgjidhje shumë interesante, një opcion tjetër, që na bënd që me hek një marak që kemi me thonë përshallë, me hek një gajlet madhe, që mos pëprishën. Mos pëprishën, kanë me qëndru dhe për shumë e shumë vjetë, nëse të vitrat, originalet nuk qëndrujnë pak të në pjesa e gjeneratave tjera, ka mu njoft me historinë për mes këtyre kopjeve, ka shtë sakta. Bashë, shumë sakta. Shkojmë të treta. E të treta e kemi një grupë të paraglajdistëve. Qka bojën është, e nëjse, kjo video ka fitu qmim nga GoPro, e janë në Alpët Zisrane, edhe shojë momente kërë për nisët, po qka është interesant që në pjesën e pibjen, një në dy nisje e mbo, këta që në mbrapa e në dy persona, këta që e në përpara është një person me një litar. Edhe, a përshet litari ku pëllëshot, ta është qka ndodhë është që njoni për e tëre që është pibjen i dyti person këtu, e hekët për i parashutit, normal e ka me vetit tjetërën, po kapët në këtë litarin tjetër, ta është të shojë momentin kur edhe lëshohet. Êshtë një, ti themi kështu një shemi shpejt. Adrenalin bi adrenalin. Bash, qëjtë, oke, 3, 2, 1. Edhe shojë më shu, këtu e kemi kuadrin kështu prej fëtyrës personi që lëshu, edhe këta e kemi si duket. Kështu bashkë më knitëse me qëfar guzimi me bodi qëka cilë. Edhe që sa shumë pa afrot është nga toga, edhe kemi momente kur po e lëshojmë edhe parashutën. Edhe... Normal, gjithë shka ndo, gjithë shka në regull. Shka në regull. Asë njerë nuk i marim nëse nuk shka në regull. Në përfundimi e videove. Kështu që shikusit mundën me nejtë qëtë gjithë mund. Po, shumë qëtë. Po, prapë që shtim në angë, thadine. Jënë zakonë është të videot pak... Parë më do nemi, po në shtim në angë. Po, parë në e. Imaginë e personin e... I cili po e kryin krejt veprimin. Evo, bravo i koftë. Edhe për fund. Njona për i veprave, ta është përkëthejmë praf që Bienalia Venedikut, njona për i veprave që shumë njerëzë ju kalion për shtypje, është punimi i Lorenzo Quinn Support, që bëjën bështetja. Kjo është një vepr që është vendosë gjatë pak më herët parë se me fillu Bienalia Venedikut, është në kuadrë të ekspozitës Arte Viva Arte, që është më ndryshë, është ekspozit tjetër në kuadrë të Bienalit Venedikut për dalim për i paviljoneve komtare që ishte Sisli Gjafa, që kërë njona për metodave se si është bartë dhe skulptura, edhe është vendosë në një pjesë të ujit, pra duke mbajtë edhe ndërtesën, po duke të bashkë si me hidalë për i ujit një mundstrëm shumë i madhë ose një ri shumë i madhë, edhe me mbajtë ndërtesën. Po kjo trajton ndryshimet klimatike, njëtë në kohë që jem bështetje ndërtesave, se mundën me u prish, edhe si të mos Venediku ka ndryshu shumë, koha ka ndryshu shumë, uj del në për qytetë, i dëmtonë edhe ndërtesat. Njëtë në kohë e ka përdorë këtë kulturën si në formë simbolike që me trajtu atë fakt. Ngrojën globale. Realisht edhe mund kalon shumë për përshtyvje në momentin që e kom pasë, gati gjithmonë e kom djenjen që dikur edhe bota ka me në kap neve këshme vidur të njëtë që shna e dëmtojmë kritë kohën. E po që kjo fotografi është një një për fotografi që ka qenë me neve, bashkë me vete është Armen Nimani, e ka bu fotografi në Bardhëzë, e pashë që e kështit, kërë po duke shumë reale, kështë që në fakt e ka gjithë një farë lidhe shumë interesante në mes asaj që ka pëndodhe, së që është mundës me parasitë ato, atë që është mundës me indimu edhe me bu njerës vedishëm për problemin. Faleminderit shumë, shihemi nesër. Faleminderit dhe pa tjetër. Kemi reklama, pas pa rikthehemi në studio, qëndroni me Klan Kosovën.
Emisërisht së bashku, këtë pjesë po e filloj me 22 vjeqarin i cili po konsiderohet si heroi i teknologjisë këto ditë kudo në Evropë, për shkak që arriti të nga dalsoj sulmin kibernetik i cili filloj në Britaninë e Madhe me kompjuterët cilët ishin në shërbim të shëndetësisë dhe më pas taj u përhap edhe në disa pjesë të Evropës duke sulmuar rjetet e udhëtimeve, kompjuterët e rjeteve të udhëtimeve. 22 vjeqari është përshkruar si një hero aksidental, sepse aksidentalisht e zbuloj se si ta ndalë për hapjen e këti virusi, ndërsa informacionet se kush është këtë djalë i kuptojmë nga kronika që sjell Gentiana Qerimi. Vala e sulmeve kibernetike që tronditin kontinentet si Evropën dhe Azin ka bërë që shumë dërmarje të mëdha të punësonin ekspert për të parandaluar këtë sulm të quajtur WannaCry. Ky fundit ka rritur të blokoj kompjuterët e mbi 200.000 personave në 150 vendet të botës. Më së shumë të i goditi rjetit kompjuterike të spitaleve, bankave dhe agjencive qeveritare. Por Marcus Hutchins u bë rastisht hero duke ngadalësuar këtë sulm kibernetik me virusin WannaCry. Eksperti informatik i njohur me nofkën Malware Tech jeton bashkë me familjen në një qytet bregdetar në Angli dhe momentalisht po bashkëpunon me autoritetet në Londër për të parandaluar një sulm të ri. Por 22 vjeçari ka kërkuar që vendodhja e tij të mbetet anonim. Në të armën dikush mund të përpiqet të më hakmerët, ata mund të gjejnë identitetin tim brenda pak sekundash. Madje, ai nuk e ndjen veten një hero. Ka pasur shumë njerëz që më kanë dërguar mesazhe që të më falënderonin, duke më thënë se unë jam një hero. Realisht unë vetëm e kam regjistruar këtë fush për ta ndjekur. Nuk e kam bërë këtë që të marr vëmendje apo të përhapet në media. Unë vetëm kam bërë punën time dhe nuk mendoj që unë jam në të vërtetë një hero. Besohet se djaloshi ka arritur të parandaloj sulmin nga dhoma e gjumit në shtëpinë e prindërve të tij. Ditë më parë është faqur një fotografi e vendit të tij ku nuk mungojnë shumë pajisje të teknologjisë informative, shumicën prej të cilave i ka ndërtuar vetë djaloshi. Virusi WannaCry do të kishte marrë për masa shumë të mëdha nëse nuk do të ishte ndaluar rastisht nga Markus, i cili ishte specializuar në programimin kompjuterik dhe një inxhinier vetëm 20 vjeçar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i specializuar në sigurinë kibernetike. Ndërhyrja e tyre ju ka kursyer miliona dollar kompanive private dhe atyre qeveritare, derisa arritën të frenoni përhapje masive të virusit në SBA dhe vendet e tjera. Nga ky hero do t'i kthehemi botës kafshëve dhe të shpesve. Realisht do të shkojmë në rajonin e Kamenicës, ku gazetari Milot Hasimia bashkë me fotografin Arjan Mavriqi kanë qenë në kërkim të shqiponjes së kësaj zone dhe kanë bërë një gjirim shumë të veçantë të saj. Do të shkojmë informacione lidhur me mënyrën e jetesës së shqiponjes në zonën e Kamenicës në këtë kronik të fundit. Shikim këndshëm dhe mirëmbetje deri nesër. Të jetosh në një kohë kur zhvillimi i madh urban ka bërë që zonat e gjelbra të zhduken në mas është qetësim në vete. Hapësira atyre që bashkjetoj me ta, qofshin kafsh, shpez, apo insekte, po zvoglohet. Janë Ariani dhe Besniku që potentojnë të ruajnë malin, bashkë me të edhe banorët e saj në afërsitë e Kamenicës. Sot u zhgënyen në masë. Para 3 ditëve kanë qenë tu të vetë një zogë shumë bukur keshëm. Edhe me Arianin provum, kemi mendu me ardhe mi ngjizu edhe ma vonë që tu rritë me për cilë rritje në ushqimin, kret jetën e tyre prej vëzhlis. I kemi disa foto, Ariani ka dhe ngjizim.
Sa të erdhëm, nuk janë. Kush i ka marrë, kush i ka mbytë, po inshallah jo, nuk e dim. Për më shumë mund t'ju dëshmojmë nëse mund me bo zoom që kanë qenë këtu. Pes, nuk janë. Shkojmë dika tjetër. Dami ma. Nesje Sipër, mali të jep mundësi që të takohesh me 10 lloje të luleve. Përderisa janë kafshët që ndoshta janë duke na shikuar nga poshtë apo lart. Ky zog që po i ushqen të vegjlit, e cili është incizuar nga Arioni, është një nga ta. Kësa here, jemi në kërkim të mbretreshës e lartësisë, Shqipojnës. Rënë ku jena që tashtë të përnduke du të me mojtë pak qëtësi. Tashtë jemi një 50 metra ma pak të foleja Shqipojnës, edhe du të me mojtë qëtësi për arsye se nëse është veç ajo nona e aty në dvegjleve aty, atëherë le ta shpresojmë ta marrim një gjirim. Edhe pse po dyshoj që është se sot është koha shumë e mirë dhe ato bashkë me mashkullin dalin teren për me gjithë, sidomos zvaranik, gjarprin, se tash është koha shumë adekuate, se disa ditë, 2-3 ditë përpara ka posë shumë probleme me ushqim për arsye se nëse është koha e keqe ato s'kan, nuk ka lëvizit zvaranikve dhe nuk kanë qysh më ushqy eventualisht, nëse sulmojnë ndonjë pul, me ndonjë shtëpi, në një pronarit, që shala nuk ndodhë, po ato do të me bo një zgjidhje. Sa e në sigur të Shqiponi atë edhe në përgjithsi që fa dhe lojtë kafshve të kara me pakmi? Nuk e në sigur të, na kemi po njerës që vrasin Shqiponi atë për thjesht për rekreacion, për mi vra, për mi balsamos, mi shqit në për restorane, në për kjo është të merri që ka po ndodhë për në momentin, se kemi leqë të fort adekuat që e mbron faunën këtu. Në këtë pjesë ku jemi ne, ka edhe lepoj të egrë, ka dhelpër, ka shpen tjera, lojlojshme, qukapiku në kemi prezent këtu, kitri kemi shumë, si dhe ka edhe një loj drenusha që jenë pak ma larkë se këtu një 5 km, po kryesisht në këtë venë është shumë e banushme dhe kopullushme dhe faunën tonë, edhe ujko është prezent, mos të harojmë, edhe shumë afër e kemi po edhe të lumi. Në afërsi, fillon të vërej shenja. Shqiponia është larguar, dërisa të vegjlit janë lartë. Këtu e viktimizon ushqime në përgadit për me qua tje dvegjitve. Një prej mbetjeve, ndo një pull apo plumb që e ka zonë. Është koha që besniku pa shumë zhurmë të ngjitet në një lartësi prej 25 metrave, atje ku më të vegjlit, janë të sigurt nga njeriu. Po vjen keq që i rrit ato shqipojat, mos pa afrohen. Tash jëmë afru folesë Shqiponjës, dvegjelve, edhe po përvoj prej këtujt mos me hypë ma lartë, mos të më shojnë vetëm po e qësë GoPro-n, që t'i shojmë 4 dvegjelit e Shqiponjës. Kësa here, nuk patë mundësi të ashojmë nënën e këtyre bukurashve. Mirë po, të nesërmën, pas disa orë pritje nën Kaquba, Ariani dhe Besniku kanë kapur një nga pamjet më ekskluzive, Shqiponjën, dërisa po i ushqente më të vegjlit.